situata e cilësonit garën që në cilën pritet futeni në datën 13, në datën 13 qershor, shumë nga konkurentët e kanë cilësuar një garë jo të ndershme, të pabarabart, edhe ju po ashtu, por të gjithë po futeni në këtë garë. Spari, gara ekziston sepse unë sfidova qetësinë dhe topitjen e partisë, u anatemova në ditë të para nga pjesë e vogël, si një njëri që sfidoja dhe trastoja, por sot gara ekziston. Gara nuk ekziston në kuptimin e vërtet të garës, nuk është e barabart, unë kam quajtur që në fillim një garë krejtësisht asimetrike, pra e pa barabart, por ka dy asimetri, dy pabarazi. Një është pabarazia e mjetëve në dispozicion, e kohës në dispozicion, që ka kryetari në detyrë, dhe ana tjetër është pabarazia morale, cilën unë e konsideroj që e kam në avantazhin tim, pasi është një pabarazi që lidhet me raportet me të vërtetën që unë kam, raportin me qasjen politike që unë kam. Është pa barabart dhe është jo një garë e shkurtër që nuk kam mjafton kohë, është një garë e shkurtuar, sepse në dy zgjedhjet paraardhëse që janë bërë me një anëtar një vot, data formale është respektuar 22 koriku. Afrimi me 6 javë e bëri që nga 9 javë të mundshme në dispozicion, ne të kishim vetëm 3 javë, pra me një tretën e kohës. Pra, në dy dimensione të rëndësishme, ju thoni gara është e pa barabart. Atëherë, pse futeni në këtë garë pa barabart? Çfarë prisni? Prisni një rezultat të ndershëm në një garë e pandershme? Nuk i trembem asnjë garë dhe të pandershme, sepse gara ime është gara e një projekti të ri, përballë një projekti të shteruar. Këtë gjë kam artikuluar që në sekondën e parë që kam shpallur kandidimin, që në datën 27, kam thënë të japim fund një projekti të shteruar dhe kam dalë për një projekt të ri, që kam quajtur manifest i ri politik për ringritjen e Partisë Demokratike. Ky manifest politik ka një listë propozimesh dhe të gjitha janë një ligjërim krejtësisht i ri për mënyrën se si funksionon një parti politike në Shqipëri. Është përmbysja kryekput e asaj strukture që ne trashëgojmë si inerci nga formatet e Partisë Punës që e gjejmë në PS. Por të flasim edhe për programin tuaj, po qëndrojmë pak te gara, një herë. Po nuk më shqetëson, nuk më shqetëson fare kjo. Nuk më shqetëson sepse ose unë në këtë kohë që kam në dispozicion do arrit kryej frym dhe fryma më poshtë çdo paregullsi, ose nuk do ta arrit dot në këtë kohë, por do ta vazhdoj sepse unë i ri projektit. Për mua më e rëndësishëm është projekti im. Dhe ky është një projekt që do ta dominoj jetën politike të Partisë Demokratike dhe unë do t'i ri deri në fund sepse kam një kauzë, kam moralin për ta veshur të kauzë, kam durimin për të përballuar çdo sfidë derisa kjo kauzë me këtë moral të implementohet.